Një qershori është festa e cila pritet me padurim nga fëmijët. Organizimet festive në këtë ditë janë të ndryshme, ku fëmijët që nga ata të kopshteve zhvillojnë aktivitete argëtuese. Disa fëmijë kanë zgjedhur ambientet ku qëndrojnë në ditë të tjera për t'i kthyer ato në festive të dekoruara enkas për një qershorin. Këtë kanë bërë edhe disa grupe të kopshtit nr. 2 të qytetit Burrelit, duke festuar me njëri tjetrin ambientet e këtij kopshti. E para foli pranvera. Natyra vesh fustanin e blerë, ku do të gjohen qicërimat e zogjive. No, nuk vetëm bapa tira pavere, ku përbi gururin e për fruta, në konti me komo zhyteti ka të ratë e fëmive, të luar në sëkat të vajtëve të deshi. Unë jam bukurin natyrës me gjurat e frutave dhe të qeteve, natyra vesh fustanin gjyrë të ardhë, ku do të gjohen gjyrë. Ma të traktoj që po më tokën, shatarën dhe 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 në ara. Në vërtet jam e stollë, dhe shpesh të stjetë borë. Borë o shërë gam po bimë, borë a shduke në mikroben, që shpesh të sa mori juve. Në që shorën pëske bukur, ja të kemi pësëri, do të zua se da të Por të shumë t'ishin ata që kishin zjedhur hapsinërën e gjelbërt dhe të freskët të parkut Mretresha Geraldin. Fëmijët organizuar në klasa apo grupe kopshte shfrytëzuan hapsirat e këtij parku për të argëtuar me lojra të ndryshme, që nga lojrat me tope deri tek sfilatat. Por edhe fëmijët e kopshteve e dekoruan parkun me ngjyrat e festës së një qershorit. Parku Mretresha Geraldin shërbeu thuajse gjithë paraditën e kësaj tumërkure si skenë e festës së një qershorit.